Mbi 300.000 shqiptarë që marrin një pagë minimale rrezikojnë që të kalojnë në varfëri për shkak të rritjes së çmimeve. Ekspertët shprehen se kjo situatë kërkon ndërhyrjen e menjëhershme të qeverisë për miratimin e subvencioneve për shtresat në nevojë. PAMC, kur publikuan në database-i pagave PAMC, gati 300.000 shqiptarë merrin sa që është paga minimale sot, që nuk kupton që gati 20% e tyre merrin një pagë minimale. Në kushtet kur ne shikojmë që e të themi kjo rritje vazhdueshme të çmimeve, me të vazhdojnë, nuk kemi një indeksim të pagat, duke ditur dhe faktin që në 2019, kur bëj indeksimi, le të themi minimumi tjetik nga një institucion jo qeveritar, ishte duke 17.800 lek për frymë, ndërkohë që pensioni mesatar në Shqipëri është 16.100 lek, që nuk kupton që në një farë mënyre ne kemi një shtres të madhe të popullsisë, që jeton në minimumin jetik. Kjo rritje të çmimeve nuk kupton që, le të themi, ata po kalojnë në varfëri ekstreme. Gjendja parashikohet që të përkeqësohet edhe më shumë në shtator, e ndikuar kryesisht nga çmimet e energjisë në bursa. Nuk kupton që periudhën e shtatorit dhe tetorit, kur të filloi edhe ajo, le të themi, të filloi dhe ftoja, atëherë të gjitha vendet, përfshirë këtu edhe Shqipërinë, do ketë më tepër nevojë për gaz, do ketë më tepër nevojë për energjisë, energjia do përdoret edhe për ngroje. Në tila kushte me shumë gjasat këto të çmime, të me të çmime të produkteve energetike, duke qenë që lufta në Ukrajinë po zgjidhet, atëherë presupozohet që të jenë edhe më të larta se sa kaq. Kjo nën kupton që ne do vazhdojmë të kemi çmime të larta edhe për gjatë muajve të ngelur të vitit. Sipas ekspertëve, rritja e inflacionit do të nisë të stabilizohet vetëm në pjesën e dytë të vitit 2024. Ndërkohë, vendimi i Bankës së Shqipërisë për të frenuar inflacionin vlerësohet i pamjaftueshëm nëse qeveria nuk ndërhyn me mbështetje financiare. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.